Një aksident I rënd rrugor ndodhi para ditën e kësaj të martë në fshatin Drenov në Mallakastër. Një kamion që merrej me kryerjen e shërbimeve në puset e naftës doli nga rruga dhe përfundoi në një parcel toke. Si pasoi humbi jetën në vend shoferi Gëzim Qallia, ndërsa mori plak të shumta në trup pasagjeri 62 vjeçar Leonida Golloshi. Ai u transportua me urgjencë drejt spitalit ku ndodhet në gjendje të rëndë për jetën. Mësohet se dy personat, punonjës të një kompanie nafte, po shkonin për të punuar në një pus. Por teksa po lëviznin me kamion, një pjesë e rrugës pati shkarje dheu. Kjo bëri që mjeti tonazhit të humbte kontrollin dhe të rrokullisej për disa metra.